Përshëndetje miq. Mirë se vini në kanalin më të ri informativ Medveqa Sot. Medveqa Sot sjell për ju gjuhën, kulturën, traditën, doket, zakonet, historinë, artin, shkencën, të gjitha në një vend sa më afër jush dhe atë përmes figurave dhe personaliteteve më të spikatora, të cilat lënë gjurmë në historinë e Medveqës. Dhe atë me një qëllim, ta ruajmë identitetin ton shqiptar, ti ruajmë rrënjët tona, tokën dardane, të cilën na e lanë të parët, ta ruajmë edhe ta mbrojmë sa të jemi gjallë. Meq, njihet se shqiptarët në përgjithësi, populli shqiptar me shekuj njihet si një popull human, fisnik, bujar, pavarësisht sfidave dhe peripetive me të cilat është ballafaquar, me vështërsit shekujve me radhë. Populli shqiptar asnjëherë nuk ja ktheu shpinën vendlindjes, asnjëherë nuk ja ktheu shpinën ADD-ut me kontributin e tij. Do flasim sot për humanizmin dhe si të ftuar në emision kam një figurë, një personalitet i cili është shumë i njohur edhe në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, diaspor, Medveq, është i njohur me kontributin e tij në fushën e humanizmit. Me mua sot në studio, i nderuari Dul Krasniqi. Zotri Dul Krasniqi, mirë se erdhët në studion e Medveqa sot. Faleminderit, mirë se gjaj. Kënaqësi t'ju kemë në studio, ndihën është lirë, ashtu si në shtëpinë tuaj. Po, faleminderit një ashtu. Fash se populli shqiptar ka qenë çdoherë human dhe bujar. Ju jeni nënkryetar i fondit humanitar për Medveq, Preshev dhe Bujanac, një herit kryetar i degës së Austrisë dhe koordinator për Medveq. Dhe jam shumë e sigurt që qytetarët tanë të cilët na ndjekin përmes kanalit ton Medveqa Sot duan të dinë diçka më tepër rreth këtij fondi, diçka më tepër rreth Dulit. Kush është Duli? Po, për të folë për vetë vejhtën nuk është fort letë, por duhet të Dul Krasniqi, vinë nga fshati Sfirës, komuna Medveqës, jam afares në Austri, që nga vitin 1987, jetoj dhe veproj në Austri, jam nga komuna Medveqës, jo vetëm i lindëm, po edhe më shpirë dhe me dëshirë dhe me humanitet, i pashkangjitëm dhe i takoj komunës Medveqës. Për Dulin ka shumë për të folë, por do shkojmë kadal shofëm se çka është më e nevojshme. Është me interes e dim se aso kohë kushtet e vështira në Medveq për tjetuar, si kurse janë edhe sot, kushtet e vështira ekonomike për të shkolluar, për të vazhduar jetën dhe ju emigruat, jashtë emigruat në diaspor. Tani, dhe mund të na flesni pak për periudhën e emigrimit tuaj që ju e latë, në fakt, fizikisht e latë Medveqën, sepse emocionalisht nuk e një ndarë asë njëherë. Po, në vitin 1897, unë nuk isha pa punë. Isha punëtori hotelierisë në bojtës Jarinës. Por, si që dim dhe e njofëm atë vend, unë isha nga fshati Sfirës. Boja Sjarinës është diku ka 9 km me largësi nga shpia ku jetoj shohën. Dhe ishte pa mundër të mbojmë atë punë në bojnën e Sjarinës. Kishte edhe shkoqe tjera, por ishte ajo se për çdo ditë duhet të udhtojshëm. Pej boja Sjarinës deri në shpi, ishte shumë vështirë dhe vendosëm të largohëm nga Medveqja fizikisht, të marëm rrugën e Gërbetit dhe patëm një fatë, shkuam në Austri dhe që sot atë ditë për 34 vite do të bëhen tash që jetojmë dhe veprojmë në Austri. 34 vite mërgem, 34 vite largë vendlindjes, por kontributi juaj çdoherë ka qenë në fokus të vendlindjes. Na flisni pak si unë kuadruat në fondin humanitar për Preshev, Medveq dhe Bujanac. Pasi unë isha nga fshati Sfirës dhe i vinë nga një familje pak ma heret edhe e varfën, të thojmë se gjithë me dhe gjaset nuk kena qenë në një kohë pak ma të ullët. Dhe unë pa është mundësit më dha në falenderuar Zotit dhe Shnetit që
gjeta vejhtën për të posë mënësi të kontribuat dikoj, të ndimojmë dikoj, dhe mora vendimin se është me mirat mirëv të ndimoj vetë vejhtës. Që do thotë të ndimoj vetë vejhtës? Komunës time, popullit tim, sa do këto komunës me të vejhtës, tja bojmë një ndim, në punësim, njerëzve ashtu sa kanë nevojë dhe unë sa kisha mundësi. Më pëlqen kjo që thatë kam filluar të ndihmoj vetes, më asocion tek thënia e Nën Terezës, nëse don paq, fillon nga familja jote, fillon nga shtëpia. Ashtu më asocioj për momentin. Po, se unë ndih vetën se unë si fëmijë, fëmijëria ime, nuk kum di çka është lojë zazë, kum di çka është një lojë për fëmijë. Dhe jëmë rritë ashtu duke në ndërtu në i top pej harna vëse pej pëqarva, si thëjmë ne. Me lojna primitive, primitive po asokore. Për të luajt me thmin tjerë, deri sa që ka rritë një kohë për pas mundësi të blenë një top. Dhe unë kërë këm pas se unë kom mundësi një thmiju komunës Medvegjes, ose një djallit një veteranit ti bëj një ndihim asiloj, atëherë kom një vejhtën shumë të knaqen dhe kom marrë. Kjo është e jashtëzakonshme, fisnikëria, bujaria, sidomos të mirësh me humanizëm është diçka që nuk përshkruhet me fjalë, shumë e vështirë të përshkruhet me fjalë, e ndjenja që përjetohet. Është diçka që del nga shpirti. Nëse nuk je i lindën human, nuk mund ta blesh. Nuk mund ta blesh. Sikurse si poeti që nuk mund të bëhet poet nëse nuk është i lindur. Është diçka shumë e vërtetë. Më intereson të di tek fondi e humanitar për Preshevë, Medvegjë dhe Bujanac, në cilat fusha më tepër jeni të fokusuar për të ndihmuar. Fondi humanitar për Preshevë, Bujanac, Medvegjë është i formuar në 1998. Është i formuar definitivisht nga popullata Preshevës, Bujanacit dhe Medvegjës. Dhe më thonë është popullata e këtyre tri komunat, e trive, pjesës, tri komunat, të cilët kanë filluës pare me një humanitet të vogël, ti mledhëm disa të holla, se për shumë se dhe të kenë nevoj për Preshevë dhe Bujanac, mëse kush nuk peqën pamjen nga na syrin, kër kush nga Preshevë dhe Bujanac i Medvegja, dhe kanë marrë një vendim për të mledhë një shumë të holla, se do t'i vjen dita për të ndihmua. Dhe dita ditës jëmë ledhë një pjesë të holla, jëmë ndihmua shumë, si që dimi, jëmë ndihmua edhe kumplitet Preshevë, Bujanac, Maqedonia, shumë ndihmat të tjera, por mas gjitha konflikte, erdi kohat me ndojmë prapë për vetë vehtën, që do të thëtë për vetë komunat tonë. Vetë komunat. Dhe vitin 2013... Për originën tonë, taman. Bash ashtu. Dhe në vitin 2013, bënëm një galo në Prishtinë, Shvicë Diamant, në Shvicë Diamant, në kodrë të radiotelevizionit Kosovës. Po. Dhe aty, para se të bojmë atë galë, murëm një vendim që për Preshevë, Bujanac dhe Medvegjë, të ndërtojmë një qinë shtëpi. Një qinë shtëpi. Dhe emocionin dhe pika jonë është për të ndalë aty kur të mërim një qinë shtëpi, Preshevë, Bujanac, Medvegjë. Dhe bënëm një galë ku mlodhëm disa mjetë për të fillu punë dhe në vitin 2014 kemë fillu me ndërtime. Ato e kena posa është pika kryesore se njerëzit nuk kanë një kolë mbi kokë. Dhe ajo ishte për ne knaqësia me madhe se një personi t'ja bëjmë një shtëpi për të mujtë jetuar atë. Dhe ashtu erdhëm deri te realizimi i tërë me dhe. Nuk i kena arrit një qinë, deri me tash e kena ndërtuar 65 shtëpi, kurse tash mas kësaj pandemis që në ndaloj vjetë punën si vjetë edhe do ndërtohen edhe 6 shtëpi dhe dhe t'ja rritëm në 71 shtëpi deri në fund vitit. Në cilat pjesë ndërtua këto 65 shtëpi? Në cilat në tri komunat në të fokusi? Do me thonë në Medvegjë, Preshevë dhe Bujanac? Po, na jemi të fokusuar vetëm për Preshevë, Bujanac dhe Medvegjë si fond humanitar. Si fond humanitar, po. Dihmat jashtë
komunës, me dveqës, preshevës dhe bjanocit, mujnë me konë vetëm personale. Nëse unë duhet ndihmoj diçka personalisht, po ama për kodrët fondit humanitar, ndihmojmë vetëm se në të tri komuna. Pas. Jo për një arsye se na i anashkallojmë të tjerat, nuk është ajo, po është qëllimi se kena po se na kena nevoj, si që dhe thash, ma herë të akshyrum vetë vekten. Po, po, t'i kthejmë origjinës dhe ta ndihmojmë origjinën tonë. Sepse tani për tani e dim se si që ndronë gjendja në këto tri komuna, sidomos në Medveç. Dhe të ofrosh dikujt strehim, t'i ndërtosh dikujt në shtëpi, është diçka shumë e mirë. Po, na kur i kena dalë me kitë idejën se të ndërtohën 100 shtëpi për shetë dhe bjanës Medveç, s'par i kena vendosë në komunën e Medveçës për shetë dhe bjanocit, që njerëzit të cilët kanë nevoj të konkurojnë. Dhe ka shku për mes konkursit? Për mes konkursit. Dhe në komunën e Medveçës kanë konkurua vetëm 27 persona. 27 familje? Familje për që kanë konkurua. Dhe nga fondi humanitar është formu një komision, po, cili ka dalë në teren, dhe ka verifikua çdo gjendje të një personit që ka bo dhe aplikimin për dëtimin e shtëpisë. Dhe këna orë dheri të një numër cili sa janë të vërtetat të nevojshme dhe i këna ndo. Shkolla e parë, shkolla e dytë dhe shkolla e tretë. Shkolla e parë kanë qenë ata të cilë me të vërtet janë në nivel shumë të ullë. Shumë të ullë. Nuk varfërisht të skajshme. S'këna dosh të përmenem ato disa që nuk është mirë për t'i përmenë, për shemë që kanë të mejta u kudi ato janë, nuk kena folja asë një parë. Konfidenciale, po. Dhe kena fillu tani njerëzit të cilit dojnë mu këthyën me dveqë dhe ka nevojë si për shemë në fshatin Sfirës ishte qëllim, ishte për të mbyllë shkolla gjuhën Shqipe në fshatin Sfirës, se nuk kishte mundësënës. Mungesa në zënësve dhe mësim dhënësve. Edhe pse ishim si dhënësit, ata mbetëshin pa punë se nuk kanë zënës. Nuk kanë zënës. Dhe erdhëm deri te një familje Adem Rama, atëherë kishte 5,000 dhe majtëm deri në vitin e 2019. Dhe në vitin 2019 morëm edhe në ndërtuëm edhe një shtëpi tani familjes Muhameti, është përkatësisë Rome, në ku aj si person tani vllavi i tij qoi fëmijë në Shqipëri dhe sot a dit funksionon shkolla gjuhës shqipe, tash edhe e kena një familje tjetër në se fëmija po rritën dhe po kalojnë prej asaj shkolle, po shkojnë shkollën tjetër, tash e kena një familje cila është për momentin halo e mban shkollën gjuhën shqipe në fshatin Sfirës. Mirë shumë. Sa shtëpi janë ndërtuar në Medveç deri tani? Në komunën e Medveçit nga fondi humanitar për Preshevë, Bjanos dhe Medveç janë ndërtuar 7 shtëpi. 7 shtëpi. Nga gjitha këto na edhe një shtëpi vjen tash në projektin e radhës. Në projektin e radhës që është vetëm se ku pritet fillon. Kurse në Preshevë, Bjanos dhe Medveç janë ndërtuar të tjerat. Pjesa tjetër dhe asë ti numrit të 65. Arsyja është nëse më pytë pse në Medveç 7. Medveçja nuk ka pos aqë kontribut të cilin e kanë dhënë Preshevë, Bjanosi. Në qëfar me ndonjë kontribut? Në humanitet. Në humanitet. Se na më mjetët tona nuk kemi ndërtu këtë shtëpi. Po. Është një punë e përbashkët. Është një punë e përbashkët, është një ndihme e përbashkët. Popullit, na këna bo hargjime të në private, për ullëtime, këto dhe këna dhonë mjetët të në për sa në takon, kush sa ka pas mundësi, por nuk më shumë në mja dalë të, se këto 65 shpi, janë një shpi, këna diku ka 17 mjerë o kështonë, fix. Dhe të është një shpi, një shtëpi, një kache? Një kache, për të kvadratme. P
po, me gjitha që shkojnë gjitha pajisit, komplet, me gjitha pajisit. Pajisit me ana. Është me, afton, sa për merë një qelë. Po, po mirë shumë. Mirë shumë. Sa ka të kyqur në këtë fond, prafërsisht numri i kontribuesve aktiv që sile, sësë besoj që kontribues të tjerë her pas here ka, që kyqen her pas here. Sa ka aktiv tashme që veprojnë aktiv? Unë jam kryetari fondit për Austri, o dheqi fondin Austrisë, kurse jam në kryetar qendror. Antarësia e një aktivisti që e paguën antarësin, pa? Në fondin humanitar, unë kom diku ka 100 persona, ku ata janë njëherë në vetë paguën. Në fond janë të regullt. Pej 120 euro. Është një antarësi. Një antarësi. Këta janë shokmi, janë pjesë e, Kosovë, e Kosovës, për arsye se nga Medvegja ka pak atë ka honë në komunat e... Në Austrijë. Në Austrisë. Po. A kurse nga Preševa dhe Bjanoci, në Zvicër, Gjermonia është një numër shumë e madhë të cilët i përgjigjen. Po dhe ka posë shumë, shumë afarist vendor, të cilët kanë marrë përsi për ndërtimet atë në shtëpia. Voluntarisht. Voluntarisht. Vendor që jetojnë, veprojnë dhe punojnë në Preshev Bjanoc. Për fatë kesh me vejtës këna gjitha si afaristi që janë shtëtë, okej, okay, unë dhe ta marrë. Përsi për një pjesë të kolmit ose të pëdijune, një pjesë të punës, një kuzhinë ose një dysheme ose nuk këna posë, sësë me të veçasit jetojnë dhe veprojnë që gjedini këtu në fushë Kosovë. Janë shumica në Kosovë, pjesa dërmuse në fushë Kosovë, nuk janë edhe kushtet aqë të voliqme. Për më qenë humanist, dërdhënsë, zotë edhe më komfort kushtet e varishtë. Nuk do më thonë sa hepë, sa japë, po do më thonë, aqë është një fjallë e urtë. Ashtë sa të tepë shpyrti. Dhe e vërtit. Një euro ose një dhe cenç është ndihim. Ndihim për dikantë. Për na nuk caktojmë si, pra se du është t'i kaqë. Antarësia ju në është 120 euro. Antarësia do thotë është 120 euro. Është antarësia, është e fondit, të si antari. Fondit paguni 120 euro në vetë. Amo si humanist, për të ndihmu dikon, nuk do të thotë se nuk mund me i dhonë 10 euro. Ose një euro thotë, është për një, është ndihim dhe e falenderojmë. Shumë mirë. Do të thotë, antarësia është me shumë të caktuar, kurse kontributi që si cilit antar është vullnetar, do me thonë atë sa kanë mundësi, aqë edhe kontribojnë. Ta një së fundi, ju keni kyqër në rjetën një sjeles një familje, nga Medvegja, nëse s'ka bëj ishte. Po, ishte familje Jaha, ku familje Jaha, në vitin e kaluëm ju ka blenje shtëpi në komunën e Medvegjës dhe për fatë keq, ajo paska pas një borç ndaj kyqit ujësielësit dhe paska mbet deri me një kohë, kurse mjoftuan tash më ardhin, mjoftuan se është, ajo familja është nevojshme për ujë, dhe më vërani... E keni marë për sipër? Për sipër dhe kryëm atë obligim. Në më thonë, jo individualisht e keni marë për sipër dhe keni... Do më thonë, kjo nuk... Humanizm nga vetë shpirtim, jo nga parët e shoqërisë ose nga parët e fondit. E fondit. Por drejt për drejt nga kjo është diçka, shumë, e mirë, shumë e jashtëzakonshme të kesh njerëz të tillë, të cilët ndihmojnë dhe japin në kohrat e sotme, në cilat jetojmë të vështira, e dim varfëria skajshme dominon në gjithë rruzullin toksor, por të kesh njerëz të cilët mendojnë për këta njerëz të kësaj kategorie është diçka shumë e mirë dhe fatmirësisht që ne i kemi. Dhe që është ajo më e mirë as mirës, i kemi njerëzët vendas tanë, si që jeni ju, zot i dollë, të cilët në vazhdimësi kontribani dhe ndihmani aty ku duhet, aty ku thratë nevoja. Qëfar kishit me thënë ju populatës son, populatës Medvegjës, diasporës, qëfar kishit për t'ju thënë ju atyre një mesaj diçka për t'u bashkuar, për të qenë sa më unik, për të ndihmuar njëri tjetrit? Shqiptarve të komunës Medvegjë kja për të thonë shumë.
por nuk do t'ju thëm, shumë se t'ju thëm fjallë pak po të bukra që nëse kanë mundësin të mirën së paku me një humanitet. Një humanitet dhe ishte të kthehen në komunën e Medvegjes dhe të bojnë pastrimin e shtëpive të veta aty ku kanë lindë të vetat, por dhe të një mojnë tjerve nëse ka mundësi. Nëse kanë nevoj, letë kërkojnë ndihmë edhe nga të tjerë, për t'ja dalë, spaku të bojnë pastrimet e oborrave. Dhe në diaspor të jenë të bashkuar më si jenë të ndarë, ashtu edhe këtu në Kosovë, të jenë të bashkuar, të mënojnë bashkë, dhe vetëm ashtu mund t'ja dalëm që t'a ndihmojmë njën e tjetërin. Nëse shkojmë kundër njën e tjetërit, nuk këna bo kërgjë, vetëm këna bo përqarje. Përqarje. E unë nuk mund ta paramendoj një përqarje në mes me edhe vendasve të mi, ose me dvegjasve të mi, ashtë ma mirë me thonë, se unë jëmë shumë i lidhen me dvegjen, shumë i lidhen me sfirësën në fshatin tim, dhe e du ma shumë se këjtë botën. Jetoj punoj në Austri, një një farest, por gjdo herë shpirtin dhe mendjin e kom në Medvegjë. Një thirje shumë e mirë, që gjithë populata të kthehet në vendin e vetë, të kontriboj aty, pavarësisht në qofë se nuk ka kushte, të kërkoj ndihmë prej atyre që mund t'i ofrojnë, të jemi sa më të bashkuar, sa më unik dhe kështu ecim për para. Po, masi është një thonjë e vjetër, thëtë guri pushon mas miri aty. Në vendin e vetë. Vendin e vetë, dhe u pushon mas miri në fshatin Sfjec. Shumë e saktë. Është knatësi të shohësh se si edhe pse larg vendlindjes, me vitet e tëra, 35 vite, apo jo, në Austri, 34, asë një herë nuk u larguan nga vendlindja, me shpirt e zemër kontriboj për vendlindjën e vetë, për Adhëun e vetë, për Medvegjën, për fshatin Sfirc, dhe bënthirje që të gjithë shqiptarët të bashkohen dhe të ndihmojnë aty ku duhet për të ndihmuar. Me që të dashur, ishte ky pra Dul Krasniqi, të cilin e falenderojmë shumë që o gjithë të kohë, të jeni sot këtu me neve në studio, ishte nder i veçantë për mua personalisht, si lindë dhe për tërë redaksin e Medvegja sot. Ju dëshirojmë shëndet dhe shumë sukses edhe në fond në ngella barqë t'ju pyës për projektit e radhës. Projekti ju një radhës është që të barëjmë mas 100 shtëpi. Kur t'i kryjmë 100 shtëpi, kena dhe tjera projekte, ashtu si që dhëtë mundohemi të bëjmë punësimin e popullatës dhe komunët nga vejnë, për shemb janë ashtu. Po, kjo është shumë e domosdoshme. Ajo është projekti tjetër. Kena pas projekte ku kena ndihmu edhe 100 student nga për shemb janë si Medvegja, për 100 vjetorin e pavarësisë, dhe na kena shpërnda 100 burse. Fondi humanitar ka shumë për të folë, por unë ju përgëzoj dhe ju falenderoj shumë për këtë program kaqë të mrekullueshëm. Vetëm vazhdoni se jeni shumë bukur dhe na t'ju përcjellim dhe do t'ju përkrahim nëse kemi çfarë lloj mundësie. Faleminderit shumë. Nuk do thot kjo që është hera e parë dhe e fundit ju kemi në studio, sigurisht që në projektet e radhës sigurisht do t'ju ftojmë sërish. Deri atëherë, ne edhe një herë po e potencoj, ju dëshiroj shumë shëndet dhe suksese në familje, mbarësi, në realizimin e gjitha projekteve që ju keni sinuar deri më tani. Pra, me që të dashur, ishte kjo pra inderuar i jonë, zoti Dul Krasniqi, të cilën e kishëm sa tëftuar në emision. Deri në takimin ton të radhës, mirëveqi.